Hej, përshëndetje të gjithëve, ja ku ritheva përsëri me një video, kësaj here për një program shumë të rëndësishëm, do thoja, dhe shumë të përdorshëm për të gjithë ata njerëz të cilët janë, puna e tyre është lidhur me veprimet me shifrat. Ky program është programi Excelit. Çfarë do të trajtojmë në këtë formësimore, do të njihemi me programin e Excelit, mjedisin e programit, mënyrën e organizimit të skedarëve në Excel, ruajtjen e librit të punës dhe shumë elementë të tjerë që i përkasin të programit. Sigurisht, nuk do tjetë kjo video e cila do të përmbledhë gjithë çka ne duhet mësojmë për programin e Excelit, por do të vi një seri videosh ku do të nisim që nga hapat e para e programit të Excelit dhe deri tek veprimet e avancuara të këtij programi. Do fillojmë pa humbur kohë, të gjejmë programin në kompjuterin tonë dhe pastaj të themi edhe disa karakteristika të këtij programi. Po e kërkoj tek search bar-in. Ja tek e kemi Microsoft Excel 2010. Ja tek është. Kjo ikona është ikona që i përket programit të Excelit. Unë kam të instaluar versionin e 2010-ës. Dua të shpjegoj pak, këtu jemi brenda mjedisit programit, para se të fillojmë të shpjegojmë praktikisht mjedisin e programit, dua të them që programi Microsoft Excelit është një program i cili është pjesë e paketës e Microsoft Office dhe vjen në të gjitha versionet që vjen Office. Aktualisht, unë kam versionin e 2010-ës. Dua të bëj një sqarim për gjithë ata njerëz që dëshirojnë të instalojnë Office-in, pra Excel-in, apo se më shpesh herë më bëjnë pyetje, nuk instaloj dot Word-in, nuk instaloj dot Excel-in. Ajo që juve duhet të dini është që duhet të shkarkoni paketën e Microsoft Office-it për të gjetur dhe për të instaluar në kompjuterin tuaj Excel-in, PowerPoint-in, pra gjithë blokun e programeve të Office-it. Kalojmë një çik te disa njohuri teorike të programit të Excelit. Siç thashmë përpara, programi Excelit është një program i cili bën pjesë në paketën e Microsoft Office dhe shërben për të kryer veprime matematikore. Fushat në të cilat përdoret janë ekonomia, matematika, ku përdoren grafikët. Çfarë veprime shkruajmë ne me Excelin? Në fakt, unë këtë program do të ndaja në dy linja, në Excelin bazik dhe Excelin profesional. Njohurit bazike sigurisht neve do t'i marrim të dyja, nëse juve do të qëndroni në kanal dhe do vazhdoni të ndiqni, do keni mundësi të njiheni me shumë materiale të cilat mund të vinë në ndim, duke përfshirë dhe Excelin, si njohurit bazike, ashtu edhe ato të avancuarat. Kështu që qëndroni gjithmonë këtu. Njohurit, përsa i takon njohurive bazike, Exceli është një program i cili kryen veprime matematikore, pra aritmetike, përdor formulat, funksionet, ndërton grafik dhe shumë veprime të tjera. Pasi aktivizojmë programin, tani do bëjmë do njihemi një pak me programin. Programi Excelit ka, okej, okay, bëj pak pen tullin, në mënyrë që t'ua shpjegoj një të më mirë. Atëherë, mjedisi programit është gjithë këtu. Njësia bazë e ndërtimit të faqes së punës në programin e Excelit është Qeliza. Qeliza është njësia më e vogël ndërtimore e faqes dhe unë po e vizatoj këtu, po e mbush pak. Pra, e thënë në gjuhën popullore është një kuadrat. Logjika e kryerjes veprimeve në këtë program është një lloj si të shkruajm veprimet në një rjet koordinativ. Pra karakteristika e qelizës është se ajo ka adresë. Arsyeja sepse neve na intereson adresa e qelizës është për të kryer veprimet
Po si gjendet adresa e qelizës? Programi i Excelit për të përcaktuar adresën e qelizës ka logjikën e rjetit koordinativ, ku këtu kemi poshtin e x-eve dhe këtu kemi y-et. Dhe adresa e një qelize, gjendet, në qofë se për shumë një qelizë do të konsideronim të pikën këtu, është këtu, bosht i x-eve dhe bosht i y-eve. Dhe nëse këtu do të ishte për shumë 3, voqa 3-she, dhe këtu do të ishte 2, atëherë koordinatat e kësaj pike do të ishin 3 dhe 2. Mirë po, atëherë si e përcaktojmë në Excel koordinatën e një qelize, për shembull të kësaj qelizës që kam ngjyrosur. Në programin e Excelit, boshti i x-eve nënkuptohet shiriti i shkronjave. Dhe boshti i ypsilonave nënkuptohet shiriti i numrave. Dhe adresa e qelizës më falni, e qelizës vizuar është ja dhe ke kemi, 2. Kjo është adresa e kësaj qelizë. Rikthehemi tek programi. Elementët. Atëherë, së pari kemi shiritin e titullit. Këtu shohim emërtimin e skedarit ton. Më poshtë vin menut. Më pas, tek se cila menu kur klikojmë, ja, shohim një blok të caktuar ikonash dhe komandash të cila do njemi hap pas hape. Pak më poshtë, tek seksioni këtu, ku thot name box, është shiriti i adresës. Pra, neve nuk kemi nevojë të lodhemi për të gjetur adresën e qelizës me sy, pasi faqja e punës së Excelit është shumë e gjerë, por mjafton që po të klikojmë këtu për shembull, kemi J7. Po të klikojmë këtu, L9. Po të klikojmë këtu, shohim këtu me kujdes D20. Pra, adresat e qelizave nuk kemi nevojë shumë të lodhemi. Selektimi i një grupi qelizash, dy ose më shumë qelizash, quhet rank. Rank qelizash, pra selektimi i një grupe. Në këtë shiritin, në këtë pjesën këtu, ku kemi këtë shiritin që simboli shoqërohet nga simboli fx-it, është formula bar. Këtu kryem, pra tek formula barin neve mund të vendosim funksionet të ndryshme për të kryer veprime, por edhe shikohet përmbajtja e të gjitha qelizave dhe mund të modifikohet. Një karakteristikë e veçantë e qelizës është se në momentin që ne provojmë të shkruajmë, po themi prova, po japim një tekst, nëse neve nuk klikojmë enter ose me tastat e drejtimit e lëvizim në për faqe pune, të qelizë nuk e ka marrë vlerën. A konsiderohet si një qelizë boshe. Në pjesën e poshtme, shikojmë sheet 1, sheet 2, sheet 3. Këto janë worksheet-et ose faqet e punës. Programi i Excelit e ka të organizuar skedari në libra pune apo books, ku se cili prej tyre ka një përmbajtje faqeve të punës. Shtimi apo fshirja e faqeve të punës është shumë e thjeshtë. Për të shtuar, mjafton të klikojmë tek ikona, mund të përdorim edhe shortcutin Shift F11, pra nëse shtypim në të njëjtën kohë tastin Shift dhe F11, na shtohet një faqe e re. Këtu kemi ashensorët, pra scroll barin vertikal dhe horizontal, dhe përsa i takon mjedisit të punës e programit të Excelit, këtu ishen gjithë elementët dhe komponentët e ti. Të bërë një përmbledhje të shpejtë, title bari, shiriti formulave, komandat dhe ikonat, adres bar, formula bar, shiritat e shkronjave dhe numrave, qeliza, faqet e punës, dhe status bari këtu në fund. Këto janë komponentët e programit të Excelit. Do shihemi orës tjetër me një video e cila do jenë hapat e para të punës në programin e Excelit.
Kështu që qëndroni në kanal, mos harroni të bëni subscribe, sepse besoj që video do keni çdo ditë të paktën nga një video të re. Duke qenë se kjo periudhë është edhe periudhë pak produktive. Okej, okay, ju uroj t'ja kaloni sa më mirë dhe mos u largoni nga kanali im, qëndroni këtu dhe mos harroni të bëni subscribe gjithmonë. Ju përshëndes. Të shihemi herës tjetër.